Ner zjarr. Atje ku kërkoj, unë vetëm marr. Këtu ku jam, unë vi për ty. E marr sekretin dhe e mbaj në sy. Hajde. Me gjesht nga të ikim për... Por e sa mirë që mbanë dorë. Se ka njerës që se mbajnë asë dorë, se janë shumë frika cak, e kupton? Se mbajnë, e? I tuten hi e zvet, i kanë frikien, e di. Në mizë të ashtë ti? Ka njerë, ashtë në mizë dhe... A, të ashtë, mbajsh me ti. Po, miza vjen vërdal, e di ku vjen vërdal miza? Troj kosheri aty. Rez në i thonë. Po, edhe ka një vlerë, e kupton se... Se ka bërë ekstremente, ka bërë gjëra, po të pak të nuk është frika cak. Bërë dhe konjaku. E dhe konjaku, dhe? Po. Yni djema, yni. Yni bia, ju pas nëra. Mando. Ja, ma hape këta ma burë, ma si kur bëndez një space shuttle-in, o burë për ti kur o burë në apësirë. Ishtë e mandi që i fu. Se që më të rinë nga gjithë parë. Nu s-a fliet fara. Castro ia s-a le. Șișe. Bări cum. Ia sprendi. Bala asta e ce diun. Se ni shpreje e diu. Po ti di shumë apo po. Është ndër këto që është shumë kontemporane për momentin. Bëj mirë dhe gjen keq. Kryesisht gjatë gjithë jetës sime, e kam pas si bumerang. E kam pas jo si bumerang, po si ato, si e kanë emrin ato momenti që janë kështu si gjysmë më han ato që hidhen. Aren, e ke parasysh? Se bumerangi thon atyre? Po, dakor, pra, jam rregull. Që edhe po të kthehet mbrapsh. Edhe e keqa është që kur e hedhë mirë, edhe kur të kthehet me një bumerang të skeqes, këto nuk e duroj dot. Edhe njerëzit që të kthehen me të keq në një lloj mënyre, në gjithë bumerangun, se me njerëzit kemi bëjmë ne, nuk kemi bëjmë me kafshët, se kafshët janë papashme. Nuk kuma gjithë kemi kisha peradorinë e kafshën në këto lloj momenti, ose ta kishim gjithë, ti ishë kontroluar a kafshën, a derat mundësisht, se këta janë kejse derat, por... Sua. Shtep? Sua. Ku flas për terra ta jo. E di fermën e terrave. Është një ndër kërë vepra të mdhaja të post-realizmit. Ku kontrollin e një ferme, e kishin gjithë kafshët në harmoni me njëra tjetërën. Kali, gjeli, pula, ketri, gjithë atë qonët. Të gjithë reguluar me njëri tjetërën, e vjen një moment që ishën dhe terrat, tanë do marim kontrollin. Morën derrat kontrollin, i përzun gjithë kafshët, edhe bën konglomeratën e derrave. Gjithë derrat veshën me kostum. Si derra, po, kam qartën. E. Por... Dhe derrat, dhe të gjithë njerëzit që të kthejnë në malignitet, mënyrën e mirë që t'i vepron, u mendoj që e fusë brenda familjes frikës. Frika cak. U mendoj që një ndër elementët bazë që njeriu në man gjallë në jetë është frika. Do thua që jo për gjithë. Se mendojnë që frika mban njeriu gjallë? Ja. Se lepur është njeriu? Po jo, po. Po si jo, po jo, po. Është njeriu me frikë? Po gjithë me frikë jetojnë, po.
Kam frikë mos marrin lekun, kam frikë mos e vrasin, kam frikë mos e plagosin, kam frikë mos e puthin, kam frikë mos e marrin dashnore, kam frikë mos e dormojnë gruan, kam frikë, gjithë njerëzit kanë frikë. Ama na finale fare kanë frikë që kanë frikë nga vdekja. Kjo e fundi që kur ta shtoj çik. E pa, ha, jepeni pak tash. Po le të kanë hop në ty edhe ato ja. A i është Alba Skënderaj. Vje për dalë për Tiranë. Frika është e keqe shumë. Edhe njëri duhet kaloj. Unë për shumë në jetën time kam pas shumë momente që për hirë të frikës momentale, kam pasur disfata shumë më dhaja, pasoja shumë më dhaja më vonë. Edhe kur e kujtoj të lithem qëfar idioti, qëfar plerë edhe rraf vetën para pasyurës. Pasi puna ime bëjnë shumë. Shkepse, bërë në të se njëri ve ka i defekt. Ndodh njërë boshë edhe skepse të gjujsh vetës të gjurna. Ti bërë në spem, a këthe mua, a këthe në syrtjash fare, ore. Ti e bërës ma bërë syrtjash me karnet në lartë. Gjurna, bërë. Sigurisht. U mendoj që në gjithë të konceptin e frikës, kasole vogël është një pjesë teatrale që u bën shumë kohë, që po vjetë në skenë të teatri komedis. Një në këtaj njerëzit, që në rasi konkret është burri i, themi, aktores protagonista, apo i personajit, jo i aktores, është Genc Fuga, Genc Fugun besoj e njef. Është aktori vjetër, është njëri që është marrë me agrikulturë televizive. Se në i lojnë njëre këshu është kjo, Jona. Është jonç televizive që e unë. Pa, është ma thuaj, apo ma thuaj të nga truar, se nuk e kuptoj. E, jonç, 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 jonç. Lakra jonç televizive, mediatike. Te kuptoj, unë e kupton një pjesë e popullit. Kush është jonçe, kush është i grurë, në gjithë këta? O, ndajnë këto. Genc! Alo? A më ku jeti? Qa bën? Alo, a më unë gjonë? Po, të dhe gjonë. Po ku je o buri i burave? Unë jam të... Aaa, po delë në mrapa, ore, nga që nuk doja të bëja një loj ripërsëritje që të marrë në gjithën kohë si shmora dhe inën. U mendova që ne jemi këtu të teatri, të presim për balë teatri komta... Ja, me gjithë se një soj bje. Po më bje aftë dole unë atë e më po. Aaa, po mirë, ja këtu jemi në fix fare, të sabë hymë të teatri në parkimi. Të për unë jam po për po. Që të mbi, jo ma mos e mbi, dhe më për këtu, më këtu jam, për ja, unë, sa jam, mu për balë teatrin komtar për momentin. Okay. Këtu jam, këtu për të presë. Ja, hai. Të dere e hekurit. Të dere e hekurit, të dere e hekurit. Të dere e hekurit, të dere e hekurit, të dere e hekurit. Ah! Ah! Të dy cura. Të bëjmë këtej, mëse bëjmë andë nga për mëndë. A, jo prit dalë të akoj mirë. Të bëjmë rritin në burë, se edhe kise marrë mali. Apo? Vlad, qa bërë? Se jam me djerës. Sa marove? E, do t'pim një kafe në gjë? Jo. Po mime ne ku do ku, ikim me pim me kafe në gjithë gjë në dhe ku duham. Ikim atë. Apo pimit, po jo mos e fik sigare në burë. Po mirë. Ha, do të ndezë është di? E, po s'kam sigare. Unë e kafe të dredhe, që gjithë do në haj kofë. Ja, ja, me dredhe ka dhe dajo, kështë gjë. Qa bërë? Mirë, lodhur në qikë, po mirë pashu t'i them se si dhe se nuk do që i kishim në të pinim kafe të Tërnairi edhe. Po i thua. U kryo. Si doli sot? Mirë më shumë mirë. Kishte njerëz? Kishte, vetëm njerëzit nuk mungojnë gjëra tjera. Mungojnë legë? Ne. Ure, po qa, si kene kjo shfaqit, do përna 2-3 vjetë në skenë këshu vazhdimisht? Shumë 2 vjetë një shpagje. Do të rishë në mes apo të rionë në mes? Hajde më në brënda, ha. Hajde rinë. Brënda të jemi. Ky është Dajo Genc Fuga. Sike qëmë. Opa. Dare. Qona ju këthimi si e keri? Të këthejmë për destinacion, ku të duash. Dhe e fu shkruj në marim për sipër. Aha, pa mirë, në regull. Jo, brënda ka hapë, si të marë motorit. Se lëviz me motorën? Po dojo, na i vijemi kështu të zezë. Këzën se t'jemi kështu të zezë, da. Po. Si në nato. Ndezur, 1, 2, 3, mirë. Okej.
Buda le tash. Dgjoj ti? Shumë. Vjen si ke qen? Mirë. I një çik vërtet i ngarkuar për. Ka mirë se po të shoh si të mërzitur. Jo i mërzitur, i çoroditur. Se Blice kisha në skenë, Blice kam edhe këtu, kështu që është ai ky ndriçimi që duhet të mësohem me këtë? Të streson. Okej. I keni këto? Jo, shumë mirë. Pasur një cilësi më të mirë. Jo, shumë mirë. Mardoni si njëri. Unë kisha një monolog që na do të vazhdueshmi të mi që i bëjë pas here. Aha, si doli? Si doli? Dole të ferma e kafshëve, të derrat, e ke parasysh. Ashtu. Aha. Domethënë që në një moment kafshët ishin shumë mirë, por kal, pul, gjithë këto gjërat ishin kishin krijuar një lloj të themi një sistem të vetin, dhe në një moment që ishte edhe derri aty, pastaj derri bëri të futur, kupton, edhe në një moment tjetër pastaj gjithu populluar nga derrat. Kafshët i vunë në shërbim të kafshët e mira në shërbim të derrave, dhe derrat pastaj u veshën me kostum. Po, patjetër. Patjetër, kështu ndodh. Edhe tek i gjithë ky kjo pjesë copës dhe monologu tim ishte u nis nga një bumerang i thjesht. Që un pretendoj që duke qenë që jam një pseudo njerëz mirë, duke e gjuajtur të mirën vazhdimisht gjithë timem, jo, më vjen si bumerang i madh e keqja. Dhe unë në logjikën time, unë mendoj që gjithë kjo e keqe është si pasojë e njerëzve që janë frikacak, që në kuptimin e tyre janë frikacak. Kam për bazament frikën, siç edhe njeriu e ka, kam përshtypjen. Jo, kam idenë domethënë s'ka të bëj me frikën, kjo ka të bëj me gjëra të tjera. Në çfarë? Po me frikën s'ka të bëj, ka të bëj me si e mësuar ti kthesh gjërat, çfarë mendon për nderin që të është bër, që pastaj e kthen në të keqe. Domethënë ti bën të mira, ë? E të kthehen të këqija. Ë. S'ka të bëj me ty kjo, ka të bëj me të tjerët. Si me të tjerët do burrash? Me të tjerët, ore, jemi qenie si ta them, qenie sociale, të shoqërueshme. Po pra, po të tjerët. Po në momentin që ti bën mirë më burrash, bën mirë mua, dhe në një moment unë ta kthej me të keq. Po. Unë jam frikacak në momentin që unë ta kthej me të keq, në bazamentin e gjithë analizës. Po pse frikacak? Po frikacak jam më burrash në momentin që unë ta kthej me të keq, sepse nuk kam let, nuk kam kurajo, që unë ta kthej ty me po me jetën mirësi të tëndën. Sa analizë dobët do të thotë? Jo, kam idenë që s'ka të bëj me frikacak këtë po them. E para, e ka ai të mirën që të ta kthej ty. E ka në dorë. E ka pra, e ka. E ka. Jemi gjithmonë tezën që e ka. Nuk ta kthen, s'ka të bëj me frikën. Ka të bëj me karakterin, me gjëra të tjera. S'ka të bëj me frikën. Për çfarë do të trembet? Për të dhënë një të mirë, për çfarë? Ma thuaj. Po trembet njerëz për të dhënë të mirë. Nga se, po. Nga se për të dhënë të mirë? Për të dhënë të mirë, çfarë do të japësh? Ose njerëzi përgjithsisht nuk japin gjëra të mira nga vetja. Njerëzit janë malinj, thelbin e tyre. Mirë, malinj ata janë sigurisht, prandaj them domethënë që s'ka të bëj frikë, se është. Prandaj ka frikë që t'japin të mirën për ta kthyer mbrapsht të mirën. Jep të mira, jep të mira, se të mira do gjesh. Ti çka ke dhënë më shumë jetë? Të mira kam dhënë, më të mirën time, ditë për ditë. Jo në raport me ato që ke dhënë vetja kundrejt sistemit. Po nga sistemi çka ke marrë? Jo shumë, prandaj them që është s'ka mundësi domethënë që sistemi të ketë frikë nga unë. S'ka mundësi. Pse po thua? Kam mundësi që po. Po nuk ka mundësi. Se s'është punë frike, mund të jetë neglizhencë, mund të jetë harres, mund të jetë edhe moskuptim, mund të jetë shumë gjëra, mund të jetë malinjitet, mund të jetë shumë gjëra. Po frikë? Nuk është frikë. E kanë më kollaj të harrojnë, shumë më kollaj, dhe kjo është metodë e nuk të shulmojnë të shtu, harrojnë. Të lënë pesëll? Të harrojnë. Harrojsh? Kjo është më e keqe. Ops, ja. Dhe fjallë gjithmonë, jo raporti i me publikun, në për fjallë. Individ, individ, sistem, njërë tjetër, pa tjetër të harrojnë. Ti do të thuash diçka, do të thënë, do të thuash ore sistem, sikur nuk je mirë, po sikur unë të them këtë, je, s'ka që, iki, jo, jo, s'kemi nevoj, s'ka nevoj. Lijet me heshte. Jemi mirë, po. E ti qa pon pastaj? Ja, vi këtu pastaj, në skenë. Pon teatrë? Bëj teatrë. Si, edhe duke, dhe, vi me ty pastaj, dhe bëj mua betë bashkë, se asë njerë i asë tjetër se ndryshojnë do të sistemi. Pse po thua burr të shikte? Po pse kush do jenë ata njerëz që do ndryshojnë sistemin nuk gjen sapur? Duhen më shumë. Po si? Duhen më shumë. Po si atëherë asnjëherë nuk është logjika që do të bëhemi 200 2000 që me njëherë ne do të ndryshojmë sistemin. Ta nisim te 1 te 2 te 5, por në momentin që ti në neglizhon, edhe mbash dhe pesimist i madh, o kasa ne dy nuk mund t'ja dalim, do të qyrrim. Vazhdojmë pimë ai godrarkia dhe jemi në rregull duke bërë art.
Unë... Ta jodë në Charles. Futemi dot? Po, jo, deri aty do ecim pak, po, po. Okej. Okay. Ideja që më the për këtë. Unë nuk pres të bëhemi 200. Se në rasja jemi 200, jemi shumë. Jemi vërtet shumë. Për sa dhe për? Bëhet fjallë për... ne duhet të bëhemi gjithse cili në momentin e ti i dëgjushëm, vla. I dëgjushëm. Këtë unë se kam zhidhë. Këtë se kam zhidhë. Po si duhet bësh i dëgjushëm të vërë? Për shumë. Këtë pa të them sincerisht. Unë kam dy natyrat e mija. E para pedagog në Universitetin e Arteve, me brezinerie në thetashin e tjetë. Dhe momenti tjetër është krijues apo interpret apo regjisor apo aktor, sipas kërkesë ofertës, po them. Në një moment jam administrator shtetërore apo pedagogji, vazhdoj me termin e administratorit shtetëror. Në pamjen tjetër jam pjesë e sistemit interpretativ me kontratat me këto rregulla. A ka të meta ky sistem tashti? Ka shumë të meta. Që në kjo moment, po, ka pa fund. Po. E para është mos pagesa, e dyta është mos investimi, e treta është mos kultivimi i talenteve të reja, etj. Etj. Ka shumë defekte. Në të dy aspektet e mia, unë nuk kam student shumë të mirë që do doja unë të kisha. Niveli i tyre ka filluar, ka rënje, ka kështu. Studentët tash i ndërtoni ju si pedagog apo studentët duhet ndërtoni veten e vet edhe ju po shihni që shihni këta të dy kameramanët, ju lutem. Kam ide domethënë që ne presim përderisa jemi universitet, janë disa njohuri bazë të këtij profesioni që studenti duhet i ketë. Që duhet i ketë vetë ai, organikisht në mënyrë. Pastaj trajnohet në sistemin e arsimit të lartë siç jemi ne. Vla, në rrasë nuk janë këto, qëfar të trajnosh? Nuk janë këto të dhëna. Dhe për këto, unë mendoj, shkruaj, bëj një pjesë në kompjuterin tim, po një pjesë edhe në... Po me, një zide kjo gëzë dhe këto, burë. Êshtë një neni kushtetutës që thotë, individi bëjt i dëgjushëm në momentin kur fletë në parlament. Dhe që të flasë është ti në parlament, shumë rallë është një deputeti pavarur. Duhet jetë pjesë e një forca politike. Forca politike nuk e dëgjon, si më thënë, art kulturën, sepse aktualisht që po flasim, është 0.6 e GDP-s, e prodhimit bruto total, dhe kjo e ndarë edhe me turizmin. 0.6 është 0.6. 0.6. Dhe kjo e ndarë edhe me turizmin, e me gruan, e me sportet që kanë ministri. Është më të kërësëja? La, është 0.6. Për çfarë do paguaj njerëzit? Kes mos rreziko punën me gjithë gjërat? Jo, se besoj. Dali mikim bigim pikë kafe në pikë. Më mirë, më mirë. Një kafe, një gjë, më mirë. Shumë mirë. O jo. Deja vu të betohem. Të duhet ta mbaj dorë, vazhdoj ta mbaj dorë. Do ta mbaj unë, po po më. Mirë, hajde. Ja bëjmë kështu si një intervistë një tjetër. Ndolli, ndolli deja vu është vërtet? Po. Ashtu? Është... Po ndodhë, unë kam shumë... Lanet të para, dritë për para... Unë kam shumë gjatë ditës të stokë, pa fund. Va. Ke cigare? Jo, ti i pi të drejtë. Të drejtë. Ja prit marron një këshu një... Qa bërë dhe? Dhe gjohë, nuk kam turp të anëzir duanin aty. Po jo, apo do pim shumë burë. Do pim nga paketa jo dhe pasaj. Ska lidhjo burë edhe nga ty në... Shturp zeza, pasaj edhe jo duhet. Do lek, të duen lek. Jo mo, jo mo. Ha, mi këtheve, pa në dirë. Shmerë. Por e gjyra. Por e mos riziko punu me vërtetim e këti gjë lopu. Jo, dhe unë kam... Do me thënë, duha të ndaj këti gjë me sa më shumë. Po thua? Po. Po merem me këti gjë, pra? Unë kam kohë që po merem, por në mënyrën time. Po mënyrën të nëpër, po më të shpërrova që parë në një mënyrë, në një mënyrë ose një tjetër. Jo, kjo është mënyra, kjo është e vetëmja gjë. Sepse ne nuk luftojmë dot e... Po s'luftojmë nëse si pjesë e sistemit. Do më dhënë, unë ta shpjegova qartë. Parlamenti paranëron partitë politike. Që të futë është i deputeti pavarur, po ja fusko të? Të duhen para, të duhen mbështetje, të duhen këto të tjera. Partitë politike nuk marrin mbi vete dikë apo diçka që të flasi për 0.6% buxhetit. Ta nuk e di asun. Po sa buxhet ka bërë këtu? Po.
Ne vazhdojmë lartë, është jam bërë pak shumë si grotesk. Pak më si thon. Shumë zorë. Se ta shme për personaj seksi. Kapro. Ku i këmë të më? Në lartë jemi, po... Ore, lartë në thamë grotesk izëm i madhë, por, s'ku po regulloj, po pojë. Po pra, si dhe bëjmë? Disa me ndojë, unë. Ha? U, si që ka këto. Ore, shërbet këtu, apo? Sigurisht e shërbet këtu, do më thamë këtu nuk shërbet. Po, do në shërbet. Por, u, po me ndojë, tashi... Dalim të taraca? Ti e vetë pedagog. Ha? Në mënyrë më groteske, u me ndojë, sigur... Jalla. A e shefti? U largoha kodon. Jo, me ndova aty më... Ku do? Më dhe më pak ato karrike tavolinat, ashtu ajo shkatrire gjithë dhe saj. Na shërben aty. E sigurt? Jo, me, ule si këtu, ule si dy njërës normal. Qa normal, njemi. Ku do rrim? Këtu? Ku do? Ku dush? Më s'ka ndryshim më tepër aty. Jo, më kemi ndryshim e bur, kemi, gjithë gjerët i kemi. A, po do t'izolohemi pak më këteja. Apo këto, a, jo, këto që ka më seksi. Më seksi. Aty, mbetemi të më seksi. Dhe në të bëjmë këndin e, pra ti aty, unë këto. Oke. Opa! O quna, unë po e vë këshu këto. Vërë. I qëtë se kjo të thitë. A, bon, Castro, a, sa halë shka mund ba. Ja këto halë kam. Yllë. Jo, shpirët jam me Castro, në harrove. Po, kemi filluar, kemi po. Kemi po. Nuk e di, tash i Castro për momentin s'më ka qenë rasur akoma. Do t'i marrin cigare, kështu që shohim. Është vetëm fillimi. Zemra. Okej, okej, në rregull. Patjetër. Hajde shpirt, tu të dhe unë. Ciao. Fala Castro. Fala, mos duhet të folim emrin. Po. Pse, ç'a ke? Jo, s'kam asnjë gjë. Jam gjelos, jam i plerë e vërtet, një gjelos u i marë. Sepse më bëgjelo ko që jam i divorcuar, edhe kam nevojër në një gruaje pranë, që të më bëjnë loj orientimi, ajo që quet gruaje për qafën edhe mashkulli koka, si është ajo gjera. Tashti po, tashti me dritë. Po, drita kënë si, jo të dyrimisht t'jep iluminimin... T'jep, drita është... Drita është dritë. Drita është dritë. Pa. S'ka në si një lojë komendit. Unë dojë të afroja ti ma lërgo. Mirë më mirë, ja. Po ku ta maj, ma ku ta maj. Vërtet falimderit që edhe për kohën edhe për bashkëbisedimin. Lëri më këto më burë, se nejmi miqë për qepin tonë për birën e birë burë. Duhet të thoja. Pjesa të tjetër. Qëpë dhe falimderit për birën, që arallit. Nuk ka gjepë, t'japon një dhëm japës t'i tjetër. Mirë. Tashti. Apo në këto kushte nuk jepet dot në këto kushte. Nuk është, mbas kamera. Se i lam ca gjëra i themi o burr. Se i lam ca gjëra pezull në makina deri këtu. Se më the që ishin një dy luftim në një lloj mënyre, që është dy luftim faktik i këtij realiteti që ti përjeton një dëtate që tënde më fal. Mund t'jap ti, po mund t'i themi ti. Ha. Që ne janë një pedagog në Qarë është qytër sot? Universiteti e Arteve. E keni futur tekstile dhe gjëra aty, çfarë sa futur? Po, kanë qenë ato. Ato kanë qenë. Jo, kanë qenë të inxhinieria, duhet. Tekstile dhe gjëra. Inxhinieria e tekstilit u mbyll, kjo është gjë tjetër. Tekstil dizajni ka kaluar. A është për tekstil dizajn, është do të emër dizajn. Dizajnoi nuk e bën. Më mirë e bëj këta çunat. Mirë, më mirë. Pra, midis këtij dy luftimi. A çka ka? Kush po flet mbrapa? Qarë do një t'i thoni njëri tjetrit, ha, shpejt. Qa ka dajë? Qfar do të më të bëj një zile për qfar? Po nuk ka parkuar a i duket edhe po... Ha, më thuaj, në po flizje që... Në mesin e t'i qëmi pedagog t'ashi, në këtë universitetin e arteve. Dhe këtej që e interpretus, pra në moment të parë, unë kam pështimin që edhe unë, si njëri pa diplomuar artistikisht,
nëse un të ofroj për shembull një rol, një pjesë, unë kam shkruar vet, un kam lek vet. Shteti s'ka dhënë asnjë lloj legu, teatrat publike që kemi ne nuk kanë fare. Un kam një teatr privat, që teatrin tim privat unë bëj në cep rrugës, këtu te bloku, duke krijuar mizascena në kudo. Edhe nëse un do t'jap 5 milion, 10 milion lek, besoj do vihet un. Edhe këtë do ta shikoja. Ta thash më gjërësisht të gjëmë. Bie lafit e unë, duke marrë për, për siber, duke marrë për shumull vetën time. Pse? Sepse në në hije, në në dritë, ne po, pa më mosu përto aty, nuk përton që të drejtë të bëshëm. E kam edhe për qef, ha. I kam bëshu mundjet vetës që pi më pak. E, du sa da thosha. Në të gjithën këtë, o vla, ti nuk ti të bësh as hidraulikun, ja. As kamarier, jo se zita bësh më po, të ashtë Robi kryo një lojë statusi. E për, po se jam ka që të talentuar, zam, 22 vla. 22, e ma mirë, ma teki dhe sigurisht e 200 vjeshtë. Jo, jo, mbajem, nuk them, nuk mbajem, po. Ikin ca gjera, ca rolet do t'i bësh me paruke, e kupton? Ore, mu se kuptoj, o, burë, ore, me këto, e lejse, pasaj vazhdoj me Brigjeti, se kisha i pytje tjetëru. Ta shi, ti nuk dit i bësh të gjera, ose jo, se nuk dit i bësh, po nuk dit i bësh si që bëna i bën mirë. Po, normale. Si do jetojnë këta njerëzit, më burë? Si puna jote? Ku si do jetoj artistin këtë vënd? Si po jeton artistin këtë vënd? Atere, po të them me gjuhën e shifrave. Hm? Me gjuhën e shifrave. Që të bëhet i kuptueshëm për të tërë. Vla, bijem dakord që neve për të nxjerrë një shfaqje, ne punojmë 2 muaj, dhe pastaj 2 muaj të tjerë ne na duhet që ta shfaqim. Si 2 muaj prova tavoline, mizanscene, mizanscene pastaj. Po, dhe 2 muaj pastaj ne e shfaqim, apo jo. Çmimet që janë aktualisht më i miri. Pagesat po thonë. Pagesat, po. Më i miri në një teatr, në teatrin kombëtar, që relativisht ka pagesat më të mira. Pa hirësht? Po, pa tjetër. Ka një çmim të legalizuar me luftë të ndryshuar prej 2 milionë gjysmë lek të vjetra. Si, një rol? Po një rol, për roli parore. Kjo është maksimumi 2 milionë gjysmë lek që merr një njerëz e sa herë vjet të skenë kjo? Po, kjo është e detyrueshme 25 herë e tani. 25 herë merr 2 milionë gjysmë lek? Dhe matematika që bëhet, Castro është ndryshe vëlla. Janë 2 muaj plus 2 muaj i bie 4 muaj. 4 muaj, atë 25-ën ta pjestoj për 4. Sa i bie mora? 4, i bie një 5, 6 muaj, 6 muaj. Po, do, jo, për 4 muaj ta logarizoj. 4 muaj. 4 muaj, jo, 4 muaj, se s'ke si do vi tjetëri. 4 muaj me 2 milion gjysë lek. Po. Më dhe, në 4 muaj i bie 700.000, jo, 650.000 lek. Shumë pak. Muaj. Pas, po. Po ta plot pjestosh. Roli parë kë? Roli parë. Po aty ka role edhe 800.000 lek, apo 500.000 lek, 4 muaj punojnë edhe ata për një rol të kohë. Si duket i gëzojnë kur i marrin gjitha me një. Po jo, më jo, se nuk i marrin mo, nuk i marrin. Si marrin me një. Edhe ka qelluar që nuk i marrin fare, po do më thonë kjo është tjetër gjë. Edhe fare, Castro se nuk çuditemi. Alla ju ku shkoj në koncert un pa, nuk mos më vjen zëri kur po si mora lekë. Ju këngëtarët jeni me fat. Sa mirë që shkojtë edhe këngëtarët. Po jo, ta kam lapin me përmendje koncertin prandaj po. Tash. Por që mendoj aktualisht, po të ndash këtë në orë pune, i bie më pak se që mund të të thot një mjeshtër laçi tek ku ka kaluar materniteti i ri, nuk kalojnë ato me makina gjë. Po. A i mjeshtër i laçi tek ka 20.000 lekë orën, vla. Të vjetra, kuptohet gjithmonë. Po, pse 20.000 lekë orën me mjeshtër i laçit, Shqipëri? Po, 20.000 lekë është a i murit. Shato, 20.000 lek ora, po, sigur, në të etori bje 160.000 lek, mera i tipin dit. Po mirë, po a i ka një shpi që e mbyll për një javë, qarë halli këtë? A, e drejt e kjo. Po, aty e ty do për bjestime është po një. Do me thënë, si a i që bën lashin, po edhe a i e bën shumirë, si unë këtej, ne dalim thuajse të papaguar. Dhe të mora në shqyrtim në vlerat më të mira të interpretimit që është aktori parë. Se aktori parë, po. Në rase do futemi në për teatro të nivelit të dytë. Në rase do futemi në djem dhe vajzatëri që interpretojt shumë mirë, marrin shumë më pak. Dhe unë të ashti, duke
qenë se më vajti gati 20 vjet pedagogji pran Universitetit të Arteve. Unë tashti gati i kam të gjithë i student dhe më dhëmbin. Në mënyrë të hapur më dhëmbin. La, si do t'a formoja i një familje? Si do të paguaj një qira? Se duhet të thënë edhe tjetër, në rase morë rolin e partë ashti. Duhet kalon që i koqet marrë është rolin tjetër, se edhe projektet nuk është se janë pa fund, dhe, se thamë që në fillim që buxhetet janë dulta. Atëre, çfarë po kultivojmë? Ne po kultivojmë një gjë, që ky aktori ose aktoria e re duhet të bëjë një punë tjetër që të mbijetoj me këtë kosto dhe pastaj në trajt amatore tashmë të kthehet në skenë. Do më dhënë, ëndra i Natë Vere po vjet ashti në teatr, ka një skenë ustallarësh aty që tallet Shakespeare-i, që nga 1600 fillon të tallet me këtë, por si më thënë, pjesa është... Kam përshimë Shakespeare-i më herët. 1600. 1160. 1600 morti. Si Shakespeare nuk është 1600 apo? 1600 lere tash, mos diskuto. Po, Elizabeth e Madhe, Shakespeare, Shakespeare vetëm ose njëri nuk ka lind 1600, nuk është shekull 17, më vjen truri. Po bla. Okej. Të paktën për Shakespeare kam pasur një bilet në... Kam frikë gjithë mos je paka bilet. Jo, 1600. Edhe ai tallesh me këta që kishin një punë tjetër, la marinist, kupucare, njërë tjetër, dhe bënin aktorit. Po, sa shtu i ka ndërtuar e jo tallet. Ndërkohë që sistemi tashti, për arsye financiare, të obligon ty që të bësh la marinistin dhe kupucarin, dhe pastaj të dalësh në skenë. Dhe në fund të ditës, ti kërkosh edhe kualitet ati. Futurist Shakespeare, shumë. Po nuk, ti nuk e pyet atë si mbijeton. Më përmendë teatrin e rrugës. Vla, pse duhet të dalun në teatr rrugë? Unë apo të tjerët, qoftë e studentë e mi. Kur skenat, ato që janë jashtë zakoni shumë pak, thuaj se mund të kenë xhepat të caktuar që të performojnë? Mos nuk kemi në munges regjizorë shumë, aktorë shumë. Nuk jam dakord, ndërtohet Shqipëriore, çdo moment është moment ndërtimi. Ne kemi regjizor dhe aktor të talentuar. Ku janë? Ku janë? E para janë duke kërkuar këto kontratat e lira, që të thash. Si të lira? Të lira. Një çmim të lira. Di për shembull që një regjizore në teatrin e Metropolit që ka ecur shumë mirë njërën tjetërën për një projekt të caktuar të sajnë. Një madonezi, karam. Mund të këtë marrë 2 milion lek. 2 milion apo 3 milion lek. Gjë që... Okej, duhet të amerte kjo, s'duhet të amerte kjo... Jo, më jo, ka fjallin për të të shmirë. Kryoj vlerë përsa i përket ati teatri dhe atyre spektatorve që vajti atje. Në këtë moment, ajo duhet shpaguar më tepër. Suela, shpirët e gjanë, nuk e paguan do të më tepër, për një arsye ose për një tjetër. Munges fondesh, rialokim, bugur. Te kjo ka që ka, ja? Ka që ka? Këtu më dhe mua të është. Sepse i bie që, po të them një arsye tim tjetër. Ministri Financave, vit për vit, bën një lloj raportit caktuar. Dhe kuptohet, aty ka edhe rogat. Ka edhe arsye timin e rogës. Filani është hidraulik, filani është aktor në një kom prej 3 milionësh. Në fund të ditës, Ministrit Financave nuk i bje më tepër se 100 vetë në gjithë Republikën. Aktor? Aktor, me... Jo, përse ne kemi teatrët në përrethe, për Fieri, Vlora, Shkodra, Gjërët... Përfshi dhe ata, bla. Përse me 100 aktorë janë gjithë Shqipërinë, kështu që paguen... Ore, përfshi dhe ata, po thëmë. Po teatri kontar sa kamo, burë, që paguen kështu sistematikisht, edhe s'bëjnë asë i gjë, e? 32, bëjnë edhe një pjesë, bëjnë një pjesë bënë. Oke, pra, pjesa të rëmosën kam pështymi që nejse. Po pa tjetër, në momenti që janë 20, 38. 30 marrin rogët kotë, praktikisht. Po, njërma, jo është një formullë të më dhe në zdo... Në zdo nërmarje të madhe,
Në rast se nuk i fut njerëzit në punë, 20% e ndërmarrjes punon për 80% tjetër. Po. Kështu funksionon gjithandaj. Ky është një rregull që se kemi shpikur ne. Na ka ardhur. Dhe patjetër do të thënë që është një bërthamë e caktuar, aktorë shumë të mirë, regjisorë shumë të mirë, po për regjisor ti s'ke bodja në fund të ditës, vëlla. Se gjens do ishte më fal vetëm pak, më mos e harro. Po. Do ishte shumë i kënaqur sikur do merre për shembull ka fost kota 2 milion lek të vjetra, sa i bie 1000 diçka euro, 1400 euro në muaj. Dhe ti ishe me rock stable, një teatr, një që kemi në komedia, teatr kombëtar, Metropoli, ku e di unë. Edhe mos bëja asnjë gjë, do ishe i lumtur. Në këtë moment patjetër që do ishe i lumtur. Po, po patjetër. Do i thoshe profesionit vetes që po marr rrokun, po ama nuk e vën funksion. Po, me siguri që nuk e vën funksion, po titullin e ke aktor. Edhe mund të jetë një gjë, domethënë, po ç'do të thotë ti, se një tjetër është mekanik, po nuk rregullon as i makinë. Ore, në fund të ditës, në rast se ai në fund muaj do marrë 1400 euro, unë do t'i them bravo. Po pse ai e paska një talent vëlla. Me këtë po shoh që vërtet arti dhe artistët dhe aktorët në Shqipëri dhe regjisorët vua kanë vërtet shumë. Vuajnë nga shumë gjëra. Sepse në këtë lloj momenti ti ma shfarros idealin, ma shfarros logjikën jetësore që i ke dhënë shtys edhe vlera vetes, për hir të X lekut, qoftë e bëj apo s'e bëj punën. Atëre, në rast se do flas për rastin konkret, unë e kam punën time në akademi. Në universitet. E me një rogë andeja. Nuk bëhet fjalë për rogë, bëhet fjalë për angazhim. Edhe aty është angazhim tjetër, do më thënë, në rast se jemi në prag sezonit ashtu, do më thënë. Në rast se të gjithë pedagogët shpërndajnë librat e tyre dhe flënë në shpi gjatë kohës sezonit, zakonisht për skenën është bërë zakon që pedagogët gati-gati e gdhinë me studentët e tyre. Jo të gjithë, jo të gjithë. Është si puna asaj 20% i ndërmarrjes. Mundet. Tash na u futën skenë edhe kështu një. Po është punëtor mos po. Atë thash mund ndërtohet Shqipëria. Granata valla, granata jeni, granata. Kështu që sa i lirë je gjens në gjithë këtë sistem. Sa i lirë jam? Jam i lirë për dhe kjo është vërtet për falënderit që kam klasën time, studentët e mi, dhe dedikimin që kam ndaj tyre dhe ndaj sistemit shkollor, administratës shkollës e njërën tjetër. Po, vërtet jam i lirë edhe për të marrë angazhimet e tjera. Rasti që bije të kasolle e vogël, apo në... Nuk janë bërë pa dhimbje. Do më thënë është bërë një mini sakrificë aty. Po, sigurisht, sigurisht. Mund të këtë qenë, do më thënë që në basë mësimit me studentët nuk kam qëndruar. Qoftë edhe për kafe, po qoftë edhe për të thënë që shikore se kjo punë bëhet kështu apo ashtu apo ashtu. A me këto na poshtë tavolinës po thonë? Jo, poshtë tavolinës, do mbi tavolinë. Lekët mbi tavolinë. Po jo, mos lekët mbi tavolinë, mos sa lekësh mo. Mos e kisha të lekët. Është vetëm një shkollë që nuk paguhet, mos vi merak. Son kam djuar, son kam konkuruar unë aty te ju, ë? Hë, pse sfitove mo? Pa talentuar. Po kush i? Jam pa talentuar unë. Të xorën. Pa talentuar. Jam pa talentuar. Ore, mund të kenë pasur të drejtë, mos e gjuaj ashtu. Pa diskutim. Ore, se thash kundër tu. Mund të thash verdikti që ata ma dhan. Po nuk është se të ka dalë keq deri tash. Ja të kanë bërë një të mirë. Po ti isha aktor do paguhesh shumë më pak. Çfarë, pse se shikoj pozitivisht. Sigurisht që kështu është. Ashtu. Se ndryshe pastaj nuk do zbuloje gjërat e tjera. Do thosha unë pas kam talent për aktor. Ja, normal. Kresu po mendoj që pse mos jemi pedagog këtë vit për shkak pa mbaruar shkollën fare. E, nuk ndodh ajo, nuk ndodh ajo. Po, nuk ndodh. Sa gjëra ndodh në Shqipëri, mos ndodh kjo ime. Po, nuk ndodh, nuk ndodh. Dëgjoj mua. Teatri i komedisë. Ishte fat. Por si ai teatri i Metropolit, ne kemi 11 mini bashkilla. Të lutem, Tepelena e ka skenën e vet. Paguan një 5 veta, domethënë një mirëmbajtje një ashtu një. A ka mundësi? Dhe këto mini bashkit janë më të mëdha se Tepelena. A ka mundësi që këto mini bashkit kenë sallën e tyre, edhe këto 5 veta, nuk ka rëndësi. Po a ka mundësi? Ka mundësi, u po. Pse s'bëhet?
Edhe di kush do përfitoj nga kjo, mo. Sa te më ke, s'm ke lëk shumë shpalla pas muri, sikur unë po kandidoj për të qenë për të marrë pushtetin. Po ta merja unë, po t'isha unë, të betohem që minimalisht, pa exageruar, po 10%, pa exageruar, 10% unë doja dedikoja vetëm artit edhe kulturës. Artit, jo kulturës. Dhe këm ngull që vërtet ka talente. Ka talente. Ku janë të talente? Sepse në Shqipëri që argullojnë edhe aktorët, edhe regjizorët, po ato fityra janë. Ku janë këto talentet? Më dhe nuk qoj një talent një njeri që ka lozur 30 herë tashi. Edhe që ka marrë në sajtë një misi, apo ku e dion, diçka e tjetër. Ku është këtë talenti tjetër i njeri? Se deri që parë më thoshe që ora, unë i ka studentet, ose jajta studentet, organika e vetë, brumi i brëndshëm, si Chaplin ka dhenë që, ose ka dhenë shumë, fakt që ora, aktor të bënë nëna, nuk të bënë shkolla. Shkolla të jep orientimi, pa diskutim. Është një shprehje, domethënë që shkolla të mëson ku ta hapësh librin, pastaj duhet të lexosh vetë. Është e vërtetë kjo. Ku janë ta? Tash ti po flas për kontime. Ku janë? Janë. Po ku janë, çfarë po bëjnë? Apo nuk po jepet mundësi? Po bëjnë, po ku? Po jepet të... mundësia. Aktualisht në Tiranë ti ke 3 skena, bla. Një teatr kombëtar, një teatr kombëtar të komedisë dhe një metropoli. Tashti, në këto tre skena do marrin pjesë jo më tepër, njëkohësisht të shfaqin, jo më tepër se 30 vetë. Duke filluar nga heroi kryesor deri te figuranti i fundit. Jo më tepër se 30 vjetë, 30 vetë. Në një metropol që themi neve që është 800.000. Prime time televizive, vla, ti i ke të gjitha me politik nga ora 8 deri në ora 11. Ti nuk e asnjë film artistik, nuk po them për teatr, nuk po them për gjëra tjera. Por e film të Hollywoodit nuk e ke më. Atëre, në këtë moment, unë shikoj që nga një sistemi tërë, që bëm fjalë më për para, kundër disa idhujve që në fundit shpëtojnë shpirtin e këti kombi. Të shpëtojnë shpirtin... Po na luftojnë artistë, po toa? Ore, unë kam fiksimi që... Apo ka prioritete politika se do të marri legët? Se edhe kure mera i titri legën, të hedhin e i legë për ne, o kur? Atëre. Unë jam shumë kurios të di se... sepse po bëhet shumë rrëmuj këto kohë, ka disa këngëtarë që kanë bajt qëndrimet e veta, qoftë edhe me prodhimet vetë, me produksione individuale të shtyra nga lart apo jo, është muhabet tjetër, që kanë bajt qëndrimet majt apo djatha, të tipit që janë bërë oferta me leg apo jo, ato pjesën e erët unë nuk e di, që kanë bajt qëndrime politike në këto kohë zgjedhore. A është i dhunuar psikologjikisht në tonjë, da të them këtë arti shqiptar, ose aktorët nga politika, ose Akademia Arteve, ose Universiteti Arteve, ka një këshu një fash, ka një rrugëtim të vetin politik? Për fat, Akademia jo. Se ka? Universiteti nuk e ka. Sepse, për fat... Se, Petriti kandidoj për deputete, nuk e mori? Po, kandidoj për rektore dhe e mori. Këtu të ndajmë gjërat. Se është rektor Petrit, zot? Po. Petrit? Rektor, da. Për fat, ishte një ndër kushtet e komunitetit europian, që arsimi të dilte me autonomin e vetë. I pasër, jashtë politikës. Bravo. Në këtë moment, a ka ndërhyrje nga politika? Edhe mund të ketë. A ndikojnë? Jo. Në një moment të caktuar, mund të jetë do më thënë që një kryetar partije aktual në opozit ose në pozit, mund të ndikoj në Universitetin e Arteve tashti, vetëm në përmjet Ministrisë së Arsimit. Do më thënë me ekzekutivin, jo me politikën. Pa, dhe ekzekutivi është i lidhur shumë me politikën? Është, nuk e diskutoj. Nuk e diskutoj. Tashi, ministri për shumë i kulturës, për i një sport, a? Po. E është o këte jo ande? A tjetër. Kështu që... Po në këtë moment... Edhe i ka një direksion nga i tjetëri më lartë. Në base edhe ministrit vetë të arsimit, i duen një dy letra në dorë, që të zbarët vetën, e gjurë ose jo një pedagog, për të ndryshuar ose jo një pedagog. Por na, ku do të jetë kjo varësia? Të pak të në artë, ose të pak të në universitetin në artëve? Në universitet është arritur autonomia universitare. Po prap ka varësi totalitare nga Ministri e Kulturës? Po pa tjetër, jo nga Ministri e Kulturës, nga Ministri e Arsimit. A, varet nga Ministri e Arsimit. Dhe ka një varësi, po të them edhe bëjt fjallë për bugjetin. Bugjeti është tjetër gjë. Bugjeti është tjetër gjë.
Po në Ministrinë e Arsimit, sidomos elitat universitare, nuk bëhet fjalë vetëm për Universitetin e Arteve po e Tiranës, e njëri tjetër. Ndikimi apo jo është shumë i tërthor. Mund të ndikohet për shembull, në momentin kur i jep ose jo titullin dikujt, titullin shkencor, që e ka një komision të vetë, ministria aty njëri tjetër. Këtu hajde flasim. Megjithatë, prapë po them kanë qëndruar korrekt. Çfarë ndodh në teatr? Më pëlqen diplomacia. Po, jo, kjo është e vërtet. Kjo është e vërtet. Vjen momenti në teatr. Unë kam bindjen që për shumë vjet janë bërë futje politike në teatr. Teatr kombëtar. Po patjetër. Kush ka qenë me PD-n në PS-n në varësi të pushtetit aktual? Patjetër. Është futur, është emëruar me rrogën. Është emëruar me rrogën. Po kush është kjo madhështie që qëndron pjesë e teatrit kombëtar për të marrë atë rrogën? E para. Për të luftojnë njerëzit, për të marrë rrogën. Po patjetër, pse për çfarë? Po sa lek me sa marrin aktorët aty opu? Po çfarë rancie ka kjo mu? Po ai më. Po kjo për që shiti shpirtin djallit në një lloj mënyre për 5, 600, 800, 1 milion lek. Po i ke për muaj ato mu, çfarë thua ti mu? Po si do këto 1 milion lek billavi, 2 milionë për sa u thash hiç parë? Në momentin që ti shite shpirtin e ti nuk e bën atë gjë që ti do të bësh. Castro. Apo vjen një moment që ti se bën, se nuk do të bësh. Në momentin që se do të rregullosh familjen. Jo, ka është një fjalë e lashtë. Fukarallëk maskarallëk. Po, po. Bukur. Në momentin që ne kemi dhe s'kemi kritere për të futur në teatr, ose jo. Apo për një vend tjetër. O do bësh kapucarin, o do bësh aktorin. Tashti njerëzit po luftojnë politikisht ose jo për të futur për të bërë aktorin do, se këpucarin aty e kaj. Në këtë sistemin tonë ne nuk e se kemi 7 teatro kombëtare që të paguajmë, apo pensione artistike si mund t'i ketë Europa, apo politikat caktuara për mbështetjen e këtyre talenteve, se ti dreqje mori do një loj kohë vla që ti biesh asaj, do një provë në darkë. Nuk mund t'jesh tetor në fabrikë dhe pasaj t'i bjesh asaj, nuk e pëndon ma. Se që gishtat të ikin, të trashe. Në këtë moment, është pranuar nga komuniteti europian dhe organizmat e europiane të tjera, që kultura duhet subvencionohet. Sepse, në këtë politikë globale, është e vetë mja gjë që në ndanë. Ne tashti, pikrisht atë gjë që mund të nga diferencoj ose jo, që janë sa programe shumë të bukura, që këndon një vajzë shumë e mirë. Këto ditë duhet të shpallet edhe Voice of Italy. O, ajo e Lhajda. A, bravo. Në Itali. Bla. Lexova në për artikuj një rëtë ambasadoresha me e mire Shqipërisë. Do me dhënë. Një loj mire po. Atere, bijem. Ata që paguen për ambasador, në base s'po e bëjmë punë e tyre. Edhe po i bije kësaj fakires, që të bëjë ambasadoreshën tonë. Sa ambasador të tiju kemi? Mi më gjitha ambasador ka menduar për vetën vetën, por nuk ka menduar fare. Do të ashti që shteti do t'i abi më... Në këtë listën e ambasadorve ti paske vetëm artist. Në fakt po. Ah, je për rogën atyre. Fakt po. Je për rogën. Se ti vetë po i thua, apo opinioni publik po i thot, do më dhe që po në asbarë thajgjët. Vla, Einstein i shpiku, qarë shpiku, a? Relativitetin. Bukur. Ne nuk është se nga kam betur për të shpikur gjë. Më duket mua. Maskaralikur. Bë, maskaralikur e kemi në, e kemi tu. Jo, po ta evoluem maskaraliku special. Special. Si që është relativiteti special, maskaraliku special. Ta shti me se do, si do, ja i ndërtuam edhe rrugët, ja edhe i bëm edhe palatet, ja edhe i morëm edhe zarfet. Qarë do bëjmë pastaj? Do i frym. Kjo është qështja, pastaj do kujtojme neve për kulturën. Po, kur të kujtojme neve, ne kemi 23 vjetë të ashti që po ja fusim kotë. Se më përpara është bërë artë, po thua? Po, pa tjetër. Është investuar në artë më përpara? Pa tjetër. Sepse, edhe Enveri e kishte të kopjuar këtë. Edhe sot, këto vëndet e mira të tipit që duham të kopjojmë ne, tregut i lirë, i ka këto gjëra, po ne nuk dim t'i lexojmë këto gjëra. Në kote e Enverit, më falë, vetë personalisht kam dalë 6 vjeshë në skemë. Qa ke përë? Qa roli ke pas 6 vjeshë? Kam imituar diçka më, nuk ka rëndësi.
Më doa se ishte bërë një kështu një pemë vogël. Po jo, po. Mund të ishte një pemë vogël. Ja, s'ka se ta u jep por do. Një pemë vogël në rrjet, jo. Roli më 2 orë këtu. Jo, si isha te pemë fare unë isha. E po dakord po. Ke qenë lepurush i vogël 6 vjet. Se më re më ngarkova, nuk e di, unë isha veti ngarkuar gjend psikologjikisht në mënyrë më të frikshme. Të lutem apo. E di ku jam lidhur me Cecilën Kasarin, me regjizorin e Kasovës Gogu Sasi. Po, të post shumë, sa i mirë që është. A pas e do më, do e shash? Jo më është shpregulli më. Jo më është shpregulli më. Ne kemi fituar çmimin e parë si shkolla Arqikondi. Atëherë ajo luante gjyshen, unë luaj Anipin. Ajo ishte në klasë 7. Pse më Cecilia nga është më? Si nga është? Si klasë 7, se ma është të tronë. Ti veti të pelens. Pse ola duhet jem nga Tepelen, o duhet të gjithë që... Qalë... Si pse? Në nga se më doni nga Tepelen, mirë, e të pëjmë nga Tepelen, po... Dhe kom, pra, gjes... Ti e i vlajat i pastor? Fare mo... Dikur e i vëndu ishtë? Unë jam nga fugët e Beratit. E marrë, ti e i tropojan i pastor? A, aty po, aty më ke lidhur, aty nuk them do t'gjë. Jere, po të zgjisi këshu në trej? Edhe ashtu flasim mua. Sa bene, po kështu e ndërtoj intervjistin këtë pjesën tjetër. Ne... E në gjodin? Me të mirë. Por i pasin të dy qakvanë blu, e? Po, Kjo nuk është e ti e blu? Nuk është. Jo, nuk është që jam blu. Do votosh të vit? Po, do votoj. S'po të pjus për kë? Është e fshet. Po, do votoj për atë që më dëgjon për çështjen e artit. Sa frikë kam unë që një vot si puna jote, kam përshtypjen që do iki kot. Do të thotë ti do shkosh do japësh engrin atë zemrim më të madh duke vënë kryq. E do jetë një vot e pavlefshme. E para mos më parajgjoj se nuk do të vë kryq. Po parajgjoj, po mendoj na si shumë të njoh që ke gjithë atë zemrim as ti as aty as aty. Jo, se ka edhe njerëz të tjerë, nuk përfshihen gjithë. Për fat kemi shumë parti. Për fat kemi shumë parti. Kjo është më e qarta. Do japësh partisë njerëzve me ngjyrë? Jo, deri aty mbase nuk do shkoj. Sa për komunitetin rom. Por mund të jetë një zgjidhje tjetër. Është zgjidhje tjetër. Unë kam vendosur dhe publikisht e jap vota ime do jetë për komunitetin rom, për partinë rome. Egjiptiane. Okej, patjetër. Patjetër. Jo, patjetër. Vlla, të prifte mbara. Faleminderit. Nuk ka problem. Çështja është domethënë do të jap atje që të mund të qeverisin dhe që të mund të bëjë një gjë për këto gjëra që them unë. Pa. Ne duhet ta marrim me mend tash kush mund të jenë këta? Po nuk ka rëndësi, ajo parti që më dëgjon. Nuk ka rëndësi. Ose ka dëgjuar deri tani. Ose do të dëgjoj. Ose më ka dëgjuar deri tani. Me kënaqësi më të madhe që e pim një birë dhe bëm një copë rrugë bashkë. U them gëzuar dhe i them çunave kat.